Mirë se u rikthyet në program. Kam ndruar pak vendin unë, sepse mua më pëlqen të lëviz nëpër studio, të eksploroj këndet të ndryshme të kësaj studioje, pse jo? Dhe siç u thash pak më përpara, ne do flasim tani për turizmin, por për turizmin jashtë Shqipërisë, sepse e kemi trumpetuar të detyruar mbase edhe nga situata që duhet bëjmë në vendin tonë, ndonse mirë bëjmë që bëjmë në vendin tonë turizëm, që investojmë në vendin tonë, por edhe turizmi që ka të bëjë me destinacione jashtë Shqipërisë, prapë investim për vendin tonë është, se në fund të fundit agjencitë shqiptare janë, kështu që njësoj është. Kanë filluar disa prej destinacioneve të rivitalizohen, por nuk është si vitet i kaluar, si vitet e më pashme, asgjë në fund të fundit nuk është si vitet e më pashme. Do flasim në këtë moment për këtë pjesë me Agim Mehmetin, cilin unë e kam në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Operator turistik. Faleminderit që jeni sot në studio për të folur për këto destinacione, të cilat me sa duket kanë filluar të riaktivizohen Gimi. Unë do të them Gimi se njihemi për ditë. Okej. Janë riaktivizuar disa për destinacione. Mund të themi që situata nuk është ende normale. Jemi ende në kushtet që Bashkimi Evropian nuk i ka hapur kufit për pasaportën tonë, do thotë ende shqiptarët nuk mund të lëvizin dot në të gjithë destinacionet. Pra jemi në një vit që është një vit, mund të them, shumë i çuditshëm, i vështirë, me shumë sfidë për t'u kaluar nga operatorët turistik. Megjithatë, është fatmirësi po themi që në disa destinacione që janë destinacione bazë, shumë të rëndësishme për turizmin outbound që ne e quajmë, janë rihapur. Njëri prej këtyre është Turqia. Turqia ka hequr gjitha barierat, do thotë një shtetas shqiptar me pasaportë shqiptare mund të udhëtoj lirshmërisht drejt destinacioneve, plazheve të Turqisë, gjithë Turqinë në tërësinë e vet, po thoj, pa pasur kufizime, si bërja e tamponit ose analizat paraprake ose karantina kur kthehesh. Kjo ka dhënë mundësinë në operatorëve turistik në Shqipëri që të rikthejnë fluturime charter drejt destinacionit të Antalias, por kuptohet jemi duke folur për një vit jo normal. Do thotë qoftë periudha kur u rikthyen, janë rikthyer mbas gjysmës së dytë të korrikut, kur normalisht janë për në një situatë normale, një vit normal. Do të filluar tani. Po në një situatë normale do ishte në mesin e muajit maj, ndërsa në 2020-ën jemi duke folur që rikthimi është në mbas mesit të muajit korrik, dhe gjithashtu duke pasur parasysh dhe analizën që ne i bëjmë tregut, forcës të tregut, sa ndikon ekonomia në tërësinë e vet, gjendja e parave në xhepin e shqiptarëve dhe mundësitë për të lëvizur, plus frikën që sjell situata shëndetësore e Covidit në dhe shifrat e përditshme të lançuara nga Ministria e Shëndetësisë, edhe rihyrja, rikthimi është me një numër shumë kufizuar. Po të flasim kështu me shifra paraprake, po flasim rreth 20% e kapacitetit të një vitit kaluar ose të vitit dy vite më parë. Po flasim për një shifër mbietese. Po. Vetëm Turqia është reaktivizuar? Ka destinacion tjetër? Ka dhe destinacion tjetër, është edhe Egjipti. Është kthyer edhe Egjipti. Po, por ne kemi bërë një realisht check market i vendosim kontrollin e tregut dhe nuk mendonim që ishte në interes të tur operatorëve rikthimi i fluturimit direkt për në Egjipt, madje kosto e fluturimit është më e lartë se sa në Turqi, kështu që Egjipti është i hapur për tregun shqiptar dhe ne atë trajtojmë nëpërmjet Turqisë. Nëpërmjet Turqisë. Ne quajmë tranzit, Tiranë-Stamboll, Stamboll, Sharm el-Sheikh ose Hurghada. Këto janë dy destinacionet e vetme që mund të themi. Vetëm të dyja? Vetëm të dyja, mbasi Greqia është e mbyllur, që zë i pe shumë të madhe, gjithë mesdheu, çfarë përfshin Bashkimin Evropian, është i mbyllur. Kështu që në këtë moment këto janë dy destinacionet e vetme që ne kemi rikthyer. Cilat janë detajet që duhet di një turist i cili do të udhëtojë, për shembull, po përmendëm dy destinacionet që ti sapo the që kanë të vetme që janë hapur, në Turqi dhe në Egjipt, po me që kemi Turqinë dhe unë e di shumë mirë që Turqia gjithmonë është frekuentuar masivisht nga shqiptarët, po ndalemi tek Turqia për shembull. Çfarë detajesh kanë ndryshuar? Për çfarë duhet jeti përgatitur një turist shqiptar që do të shkojë të kalojë pushimet në Turqi? Ata kanë bërë dy investime paraprake. Do thotë çdo hotel i cili ka hapur derën dhe është në gjendje me statusin i hapur. Se si janë të gjithë në duket, jo të gjithë hapur, edhe ata kanë bërë analizë tregu, kuptohet. Patjetër. Hotelet që janë të hapur kanë kaluar procesin e certifikimit.
Më thotë që ti kalosh procesin e certifikimit, ishte një numër shumë i madh pikash që hotelet duhet investonin në lidhje me kushtet e higjienës dhe sigurinë e brendshme në hotele. Kështu që të gjithë hotelet që janë hapur kanë dërguar në mënyrë elektronike certifikatat e higjienës, si quhen, të aprovuara nga Ministria e Shëndetësisë së Turqisë. Presupozohet që në momentin që ti hyn në derën e hotelit, gjithë ambienti rrethues i resortit është zero Covid. Okay. Kjo ka të bëjë me sektorin privat, do të çfarë produkti i tyre është bërë gati për mikpritur klientët e vet. Ndërsa përse i përket strukturave shtetërore, edhe aty janë shumë hapa më përpara, ata kanë ec. Kanë hequr madje edhe termometrin e matjen afër me kokën e njerëzit, ka vendosur sensor. Sensorët. Dhe sensorët kapin në mënyrë automatike nëse ti ke një temperaturë mbi 37.5 temperaturën e trupit dhe për 45 minuta bëjnë automatikisht testimin në aeroportin e mbrritjes që të verifikojnë që ky pasager është pozitiv apo jo. Praktikisht, nëse që ta kemi më të qartë, hyp unë charterit. Shkoj në Antalya, në aeroportin e Antalyës, se ai është aeroporti. Aty të bëjnë kontroll, të bëjnë edhe testin. Jo. Jo, e pa se këto. Jo. Do thotë, e para një herë nëse ke temperaturë nuk duhet shkosh fare fluturosh, është më mirë të rish në shpinë. Të ndalin është më mirë të rish në shpinë tënde se sa të shkosh në një hotel. Kjo dihet. Po gjithsesi. Para se shkosh te charteri, ndërkohë në momentin që ti zbret në aeroportin, nuk ka asnjë procedurë, është vetëm një formular vetë deklarimi që ti nuk ke simptoma, që ai firmon se para se të dalësh te kontrolli policor dhe është kaq. Në moment. Po kthesh nga Turqia në Shqipëri? Kaq, është po njëta gjë. Nuk ka asnjë lloj procedure, presupozohet që brenda resorteve gjithçka është clean, do të thotë jemi me zero Covid. Diçka tjetër, a ka ndryshuar çmimet? Po. Çmimet kanë ndryshuar sepse është efekti fluturimit që ka dhënë një kosto më të lartë. Pra janë rritur çmimet. Janë rritur çmimet. Nuk mund të them plotësisht janë rritur, rritja është shumë e lehtë, mbasi kjo kompensohet me uljen e çmimeve të hoteleve. Do thotë rritja e çmimit të fluturimit, do thotë ne kemi më pak fluturime. Po, duke pasur më pak fluturime, kosto mesatare e një vendi është më e lartë, duke llogaritur fluturimet boshe të fundit. Ne kemi gjithmonë fluturime boshe që shkojnë boshe dhe vinë plot të fundit në shtator. Po. Dhe ato shpërndahen në të gjithë operimin. Po mirë, do më thonë, një individ që do të blej një paket për në Turqi, po, ose në Egjipt, që nësi ka, nuk ka ndryshim çmimi. Jemi paka shumë në limitet e vjetshme. Shumë gjëra. Jemi me përqindje shumë të vogël rritje. Duket sikur ka filluar sistemi i ose le ta quajmë praktikisht sistemi turistik në Shqipëri, shqiptar, edhe për jashtë Shqipërisë, dua ta përfshij këtë gjë, të marr pak veten, të marr pak frym. E ke për tregun domestik të brendshëm. Të brendshëm dhe të jashtëm, të dyja. Në sistem ju agjencit keni filluar të Jo, unë mund të them që numri i agjencive që janë të regjistruara pranë QKB-s, që kanë qenë aktive, po? Është mbi 1000 e sa agjensi. Do të thotë, ky sektor me krizën që ne kemi kaluar në 8 muajt e fundit të vitit, është i goditur fort. Një pjesë shumë e madhe e tyre tashmë i kanë ulur qepenat. Do thotë kanë shpallur falimentin. Po flasim për një industri e cila ka të punësuar brenda. Ka një numër jo të vogël të punësuarsh që ndikojnë drejt për drejt në ekonominë shqiptare. Kështu që çdo lloj produkti që ne hedhim në treg nuk bën as më shumë as më pak, po ndihmon në mbijetesën e këtyre individëve që drejt për drejt ndikon në ekonominë shqiptare. Pra, ky është një sektor i cili nuk duhet lënë thjesht mëshirën e fatit sepse ai është një sektor i cili merr tregun shqiptar dhe e çon jashtë. Madje un kam edhe një qasje tjetër në lidhje me këtë turizmin patriotik që flitet rëndom në gjitha studiot televizive. Ne quajmë patriot atë person që brenda industrisë vet dhe profesionit vet investon për vendin e vet që të krijojë produktin. Jo një patriot fiktiv që thot ne duhet të pushojmë patjetër këtu brenda. Në një situatë normale, në një vit normal, edhe operatorët të cilët operojnë pra me paketa turistike jashtë Shqipërisë, pra patriot janë, sepse në fundit është investim, ty nuk e blen atje, e blen të shqiptare. Sakt. Për më tepër, që është argument shtes, është që në një situatë gjithmonë, jo një vit 2020, që jemi një vit krize të plot, për një situatë normale, kjo i vlen edhe tregut, dhe thot, një treg të lirë,
individi është i lirë dhe do ishte vlerë shtuar që ai t'i bëj pushimet pse edhe në Bora Bora nëse ka mundësinë financiare, po t'i bëj pushimet edhe në Shqipëri. Madje edhe për ata individ që janë të shumë kurajoz dhe të guximshëm që kanë investuar prej vitesh dhe vitesh në tregun shqiptar, të gjitha këto lëvizje vlen për një arsye shumë thjeshtë se jo gjithçka duhet shkojë duhet ta shpikësh dhe ta krijosh. Ti edhe mund ta kopjosh shumë thjesht se ka module shumë të mira që ne na rrethojnë rreth e përqark, që mund të marrë qoftë nga tregu turk, qoftë nga tregu grek, qoftë nga tregu spanjoll, skema të caktuara të zhvillimit të turizmit dhe ti implementosh me formatin tënd të produktit shqiptar. Kështu që kjo është një vlerë absolutisht e shtuar dhe i jep gjithmonë karikim pozitiv ndërtimit të produktit. Pra për të kthyer edhe fjala patriotike, është realisht patriot ai që investon në produkt këtu. Jo ai që detyron tregun të qëndroj këtu, sepse tregu është i lirë dhe tregu e zgjedh vetë se ku do të shkojë në me pushimet e veta. Kështu që kjo është vlerë shtuar për gjithçka çfarë ekziston këtu brenda nesh. Megjithatë, kthimi i vëmendjes tek destinacionet shqiptare ka ndihmuar turizmin? Pa diskutim. Unë jam skeptik vetëm për cilësinë e produktit ton. Këtu ka për të bërë shumë. Ne kemi gjithçka që Perëndia na ka dhënë. Në Mal, në Kodër, në Det, në Lumej, në Liqene. Atë që na duhet, kemi 20 e kusur vite që e themi, na duhet të kryejmë një produkt konkurus. Një produkt konkurus do thotë fjedhon që me numrin e shtretërve që ti kryon në dispozicion, duke konkuruar si destinacion, dhe duke përfunduar me kualitetin e burimeve njërzore të brëndshme, sa të kualifikuar janë këto burime, që t'japin kualitet shërbimi, do thotë një vlera më e madhe është kur ne thithim para nga jashtë me produktin tonë. Në një situatë 2020-s ne s'kemi mundësinë të thithim dot nga jashtë për efekt të kufive të mbyllur dhe absolutisht kjo është një vlerë shtuar që një pjesë e madhe e tregut shqiptar është duke konsumuar brenda për brenda nesh. Por ne duhet jemi të kujdesshëm sepse dhe tregu shqiptar është tregu që sillet. Edhe cilësia e shërbimit që ofrojmë produktet tona duhet të jetë shumë elitare që të ketë mundësi dhe tregun e brendshëm ta mbajtë lidhur për 2021-shin, për 2022-shin. Nuk do të shohim shumë shkurt. Është momentale. Nuk është momentale. Edhe diçka tjetër. Okej, folëm për turistët shqiptarë, të cilët duan, mund të duan, të dëshirojnë, pra jo dhamë edhe këshillat edhe se çfarë ndodhe si funksionon, cilat janë destinacionet të lejuara për të dalë jashtë Shqipërisë, po dua të ndalem pak edhe tek ata të huaj që duan të vinë në Shqipëri. Ka? Tregu lindor është i hapur. Është i hapur. Po, lindore. Edhe tregu, po flas, janë tregje tradicionale, po, si Çeki, Poloni, Sloveni, që edhe ata janë si puna jonë kur shkojmë në Turqi, që nuk po vinë me kapacitetet e vitit kaluar, po vinë me kapacitetet shumë herë më të limituara, më të ulta, sepse kudo ekonomia është goditur. Kështu që kjo është një lidhje drejt për drejt mes buxhetit që ka një konsumator dhe produktit që ofrohet. Këto duhet të afrohen sa më afër me njëra tjetrën dhe në momentin që ato meçen, ti je në treg, do të thotë, tregu produktit shitur. Mirë, e rëndësishme është që kuptuam nga kjo bisedë që dy destinacione janë, pra që Turqia është hapur, mbasi jo të gjitha hotelet, por gjithsesi ka destinacione ku mund të kaloni pushimet, që çmimet kanë një luhatje fare të vogël, jo shumë të madhe, më fare. Sakt. E ma përgjithësi ti pastaj për të pa diskutim. Dhe sigurisht edhe Egjipti është i hapur, por mbi të gjitha, se ka njerëz mund të ketë destinacione, por ka njerëz që janë skeptik ndaj vajtjes, bërjes pushimeve atje. Mbi të gjitha kjo ishte e rëndësishme për ta diskutuar, për ta thënë që nëse dëshiron të shkosh pra në Turqi, janë të gjitha të standardizuara dhe të gjitha janë COVID free, siç e quajmë. Alban, sot jemi që janë 7 rotacione quajmë ne, 7 fluturime që janë bërë. Dhe nuk jemi në ditët që ne presim të bëhen. Kanë shkuar dhe kanë ardhur një pjesë dhe shumë janë në proces që janë aktualisht në Antalya dhe një pjesë tjetër do ikin në ditët në vazhdim. Dhe do të jemi, nuk jemi në kuadrin e testimit, jemi në ditët që ne gjaj kemi testuar. Në shtator do jemi bashkë prapë ne dhe do bëjmë një lojë rezume të gjithë verës. Si po doja të shtoja që fatmirësisht, jo rasisht, Antalya ka qenë destinacion top elit i kërkuar nga tregu, jo vetëm shqiptar. I gjithë Ballkani është shumë sensitiv për destinacionin e Antalyas, sepse të jemi shumë realist, ai është një produkt shumë i mirë. Do thotë gama e cilësisë e produkteve, shërbimeve që ato ofrojnë. Kjo pastaj futet te shihet personale, se ka njerëz se çfarë lloj turizmi duan, duan ta ndajnë çfarë turizmi duan. Po flasim 80% janë family. Okay. Unë po flas për bazën family, kur ti shkon me një fëmijë,
i cili është 12, 10, 5, 7 vjeçar dhe aty është koncepti mini klubeve shumë i zhvilluar që në shumë destinacione mungon, absolutisht mungon edhe ne këtu. Po po, mirë. Është koncepti i akuaparqeve të brendshme për fëmijë të grup moshave të ndryshme. Që kanë filluar edhe që kanë filluar, po brenda resorteve të kesh masivitet akuaparku, por flas për një strukturë që ofron të gjithë gamën e shërbimeve dhe animimet, që janë shumë të rëndësishme. Do thotë si ti e lidh ditën nga mëngjesi deri në darkë, që mban të ftuarin tënd, mysafirin e hotelit po themi, të lidhur me arktimin. Po po, e kuptoj. Do thotë nuk është thjesht një muzikë live e darkës, po ti nis që në mëngjes me ato lojrat e mëngjesit, pastaj vazhdon me lojrat e drekës edhe me entertainment. Këto janë pjesë që e bëjnë destinacionin shumë të fortë, kupton? Dhe kjo është një arsye pse thërret në vazhdimisht tregun. Jam këtu thotë. Okej, jam këtu, jam këtu. Kujtohuni për mua. Në rregull. Faleminderit shumë që ishe sot në program. Kënaqësi është ime. Dhamë këshilla të rëndësishme, disa informacione më saktë të rëndësishme, të cilat duhet i dini që të gjithë. Dhe kënaqësi do takohemi. Faleminderit. Do shihemi prapë shtator, se të thash do bëjmë një rezume pasaj në shtator.